Afati i provimeve të qershorit e gjen bibliotekën Ibrahim Rugova në Gjakov me plot student. E për këtë situatë tregoi më shumë drejtori i bibliotekës, Angel Berisha. Kemi një kategori të studentëve dhe nxënësve të cilët e përdorin edhe literaturën edhe sallat. Këtyre ditëve zakonisht kur afati i provimeve numri rritet deri në maksimum ku janë në përdorim gati të gjitha ulësit e bibliotekës, më thuja me qindra lexues dhe pikërisht në fillim qershori dhe deri tani kur janë provimet, atër janë të mbushura dhe ne ofrojmë të gjitha kushtet të mundshme që ata të ndjehen mirë, të kanë qetësi, të kanë freski. E qetësinë në bibliotekë e prishi pak një studente që foli për mediumin ton. Jam studente e stomatologjisë dhe bibliotekën bjen me frekuentu shumë shpesh, kushtet janë në bibliotekë shumë të mira. Biblioteka e Gjakovës Ibrahim Rugova është gjithnjë në funksion të qytetarëve, veçanërisht për studentët në kohën e provimeve, si dhe së fundi, po shfrytëzohet nga pensionistët, të cilët ende vazhdojnë të pasurin dijen me leximin e librave të ndryshëm.